Jo, përshëndetje Shqipe, mirë se erdhët te një video e re për gaming. Sot kena me lujtë një eksperiencë të re që ka dalë në Roblox, që është The Church Experience. Jam këtu me Alkin dhe këtë Lorikin, po për fat keq që Alki sun fol. U ish marrë së fol, që ma ka fal zoti gojën mua. Hej, që ish së foli? Hai gore, po përmë Shqipe se plane, po të më qëta me bëpë nëjse. Po, plan, para se me njës video, në thamë, da di me thonë që shto. Kështu që hajde ta shtit na po hina. E kena marrë dhe Lorikin Shqipe, po se di që ako të nejt me një vend, kë? Po, kjo garantu ka glitch, o bro. Se internetin, a kjo, nështë në telefonët të lujt. Po dhe dhe i bon lak, se më thapë më bon lak shumë. Kjo një bon lakë, hajde. Hajde, be, hajde. A, dojla pet. A, be, nënën. Për Shqipe dhe i sa të vjen Loriki. Këshirja këtina krysë si bostan të koqë. U me bostana? Ani, ani. Unë si jem bostan, unë jam lëleshtri dhe, ej! Se më konë bostan, unë kisha konë, që më thonë? I gjelbër, a o që ashtë to? Që ishtë ashtë me më konë i koqë, kur bostani është i gjelbër, aspe logikonë, të shme më thonë lëleshtri dhe. Kërë, më ka ra o Shqipe, më ka fut afdia me hekën kry, edhe më ka vra kokën si ato cërtonat, Shqipe. Ebe. As, po hen mo Loriki, heq. Ja, ju shploku. Kupja nisim, po më dhimet me lëm vetë, be. Po ola dhe mu është të më dhimë, për shami, po. Lorik, vla vjem, që se të po këtë vidon vje keq, po... S'po mujna masin e se aty rjeti s'po t'bëj ka ose në telefon po t'blokon në vjen keq ola vjen po ajnë herën, herën tjetër. Jo s'kodrë që me mu bën videon që e Luna na jo benojsen edhe hajt. Po hajde ta Luna që tonë hororin, që t'op e vazhdojnë o bro. Nga, ata thirin një shok katolik në thot shahadetin. Ja ja momo. Jo për një me e din, edhe që katolik e din. Po ani. Aje e den, po një me, pa ma dyqysh ato të shumë, që me thonë, pa lidhje, thot. Aha. Më qëtë me kesh. Oke. Oke, oke, hajde tash. Va, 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 va. A, që më... Kërë dhe mërë alë t'i volet, kërë ma kryqen. A, po kjelloj me katolik të koka. Na musliman jena. Vështja analizoni lojës se... Welcome to the Mountain Church. Mirë sa erdhët e mollet e... Qitojnë? Qitojnë? Kishës, church. Kishës. Church. Your job, puna jote është assist father. Tof, ABM. Good luck. Të më lasë me ledzu sanas, kur gjo. Ate po një nga qatë nga. Oh! Great father Mikael. Ra, më jo buksa. Ajde po dufka me shku me fol me qëtë babën e... Michael. Mm-mm. Michael ishi për te. Të këto pesqe. Të këto pesqe. Oh, there you are. Na jena musliman, dije. It's nice of you to volunteer to this church. I will be giving you a few tasks. I hope you will be able to take care of them. A muj me dit që... A din me... U mu bloku goja kejtë. A din që une jom musliman edhe këtu këna ardh me avdin me të botë të musliman, hec me neve. A ta thom shatë ditin të ja une. Ja, ja. Qepet ta gjuj këtë kryqin. Ta shë. E shë duhen lej lej lë. Së në me më rëvuk sa. Po, tosh. Po, familë, sam tuti. Repair the broken lanterns, po thot mi ndresh këto drita. Pse na? Pse na? Ta pëshur shaftyrën se më... A pëtëshme na hongër, a? Hajnë dreqit të qëtëm për dreqit qëtë naltë. Pjanë dreqit më dyrën. O zëtë, s'ki i disa po më tutë be. Unë dreq një. Baci Tommy. Që që vëmër? Baci Tommy. Që? Ajde be mon dreqe o vlosë. Le e e le mamu qëto. Kuj e, kuj e, le mamu. Ajde nere. Që farë emri, King of the, e return to Father Michael.
A, ta është dhe me thonë baba jonë është Michael i Dasan dhe këta apet shit. O, kesh të ronë në varej. Që të me së snima mirë. Kesh të ronë në varë. Hajt, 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 avdi, hajt. Kënaj ka mos po bish, tenaj femër kështu, apetin. Pa iri. Ju, pëse? E qita një kësi, kryç i... Dukatit, po? Gold. Hajde, hajde, fol, ha, që pëtën? Fol, ha, mu, po mënej, fol, kështu, apetin. Se mu të zbën mongë. I called you place candles in front of the big statue. Du me shku me thita valinën kusilën me dime, su në lë jetu e pa. Qisht nga bëj kanë komt? Po be, sa po më tutim. E, kërë më këtë sene? A, oh, drita. Jo, qira, qira. La, bravo. Në faj që po e shipe sa jam mund të shumë, s'ku më ngërë po keq. A, një be vlot bof mirë. Pëllë më, pëllë më. Lëma për një onën. Me kës të alesha të të apet po vish. Hajt mërë se adin qështë dhe njerës kur t'ja e lëmësani në fundit. Gjep me në fokë sot nëjësën. Hajt në shola nëjtë po të se matë furt për mërë. Michael i po thot I hope you didn't forget to light the candles. A se si kolëm. Nuk mërë kalli dritas. Po mërë kalli qirat. Qa drita më dollëna. Light all the candles, sa është me shku mi ka qira ta? Po, a kish krebs? Jo. Jo, që unë e kam një njep, këta kalli. U, e tje ka dorën pa iri, aaa. Po, po më dam dorë, avdi. Se e djege? Po, s'kam sy. A dhe cëte, të kë Michaeli. Tem, return to Father Michael. Tem Michael i këto pesë që thëmë. O, e puta. E puta kry, kja bona mirësër dhe të feja muslimonën, ve. Për të akvej dhe këtë. Can you please? Këmë opa? Këpë më se t'kapa. Ik bëtë se lash. Collect trash from the ground. Me hek bër login. Pi tokës. Po. Një hek, a? Po një hek i aty për para, hajt që rajt. A vëdija mu i me thëndi shka? Shka? Ku i kisi të vlove jam? Në vend vetin. Alloj, më duket pak njët ka shku më rap një drejt. Në suje e pate që aty edhe se pove, o bro. Hajtë pëse. E mora dhe një kryq, këto kryqa ti thajë, ne? E shka e marrë ato... Jo, në sënë zdyna, vesh në thujna bismillaj edhe nisemi. Ja, qëta të fundit unë për marrë, ma foka jam e shkja. E që ashtë të. Që ja shpotën a verit. Kuku mu do kësimim. E se ma ne mos vijgjës t'kallë, zeki me dik të kesh. Ne kështë që do të për të qesh. Shkot, atë e të kona për dhukit, etës. Throw the trash into the dumpsters. A për shkën ti? Hajde bashk. Hajde bashk. Prit, para se me shkot tuje qëta. Thuj me mu, Bismillahirrahmanirrahim. E, ja, se këto nuk jena të lujt lujt musliman, vë, bro. Për shako dertë, na e pojna lujt musliman. Jo, në përton Bismillahir, prapse, e di që kam e mdoll një figure keqe. Bravo. Kam në dojnë një qik në colak, po tam, u pëmënejmë. He, return to Michael, to Father Markel, Michael. E pseve përthujnë, bo, pa Michael. A, garan që ka vjedhë dhe bonkën, që ta. Beshë no. Këshyre që shë këmë këthujnë mrap, shta la ile këshyre. Uj, po qëty, u atë pështim, atë pështim. Pëllonja qëtu me desë, pret. Sjela, sjela. Qa tha be, it looks like there is clean debris, qka në këto debris? Së të di valla. Debris, qka në shkjeve debris?
Ose janë t'bullë zana e sami, se ka shumë. Zdi. Vesh po bjenë shtu në varë. Shka është budo dhe jam unë bi. Gurë ku kanë. Me dika. Ha. Uuuu. E, bismillah, e. O majmuna. Qa bo mërë? Na i hinë e shejtoni në tru që një përfijat. Kësh pak po piju i se... Se u kollo. E return to Father Michael. Walla. Sa her jene të thonë që shtu? Rosh. Rosh në arkivallë. Në arkivallë këmë rosh. Ajo ka pëlqy be filmi be shipe. Një me shipe që ka do këtë filmi mërë. A një të paraskejë nësë jeni dhitë u keshë me të javdi. E di? Kërë jabon a je pëdërë qysh nuk keshë, s'po kuptaj. Qa është koncentrum jena konë nësa qas me keshë s'na ka ardhej? Ube. I need you to... then take it into... the church basement, but I have no warn you, do not even try to open it. Retrieve the package from the village. Valoj, ka me na dojnë një ma gjë... Po me na një njëri keq ka me na dojnë, për ta ka në taj. Qa me bo martë do? Se di, valoj, qënë... Bënë ti qëto poshtë, më përshkoj qëtë nalë. Sen, s'po muj me bo. Asona, e? Qa do t'me bo këto tash? A nuk e di, mos nuk ka glitch, o bro. Vesh pak. Në është që është dhe, ja. Aaaa, mos do t'me shku ka basement. Se tha t'ishtë nga go to basement, pit. Aaaa, në ashtë tam po drome është, po. Ude, që me i fori t'i kam. Që projekturi qëto, shko kjo, një kompjuter. Shtëpiz. O. Hem. An old kompjuter, po thot, është kompjuter i vjetër. Ode. I wonder what it is it doing here. Qo ki ka, o, ta pëshu. Që, gjeta po drumin. Ku, hajt? Po bon me qelj. Na i gulli, më duket na u gleq loja. Ah, mërë Michael, ta pëshusha. E bro, po mos është me hi i nato nga ka vorë, ja din që është qelj. Mos do t'ket të posht me shku. A, që knen është ta? A dhe me mua, më duket të posht dhe do t'me shku. Pedi valla bro. Po dhe më mosu tut, po tut san. Jo më jo të ardhjëm. Aha. Me shku të pikqudisja, pikpytje që atje, pikqudisja. Që të thashe dhe une, me njek ndo qëta duhet. Ik, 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 ik. Bismillah, Rama. O, zat. Më ka drill. Tastaturën në pëdo të kështu e gjujt, monitor kështu e gjujt, për pak! E ku më kopë më tastaturën edhe për pak ju më kanë të eru monitorin. Hajde bro. Për një fije o bro, kështu e thuj tastaturën, këtë monitorin. Ko, shako pak. O shalojnë ka dhi. O zot. Koma kjo loj. Roblox, po. Careful with the package, it's on the table. Qen ta... Veqallë një kryq. Lohet me dy... Veqallë një kryq, po doft ka me gjith. E qa po qëtu me ana? Zi... E mure te, ja? Po... O, zot, qëpa... E return to Father Michael, me shku te Michael, ja pet. Unë po loj... Që ku ku më i pej, u avdi? Ku mër? Që që nalë? Uuuu! Arra, psa më s'ko ka. Në ka dhi qaj njerë, ku i të shku mërë të? Qa nejt e pik pytja mërë? Po ku jes, po që? A që? E shka po gjyp ma t'i këtë anë? Po që këni na erë, dhe të nej... Uuuu! Që kjo, bro? E pasha t'figurën apet, edhe upi.
Aha. You made it back. In on we on peace good. I need you to open the trapdoor and take it downstairs. Be careful. Open the trapdoor, me qelë këtë derën e... Po drumi më duket. Po, hajde këtë nina. Hajde. Po na del qaj majmune, al. O, ta pëshur. Place the chest, me lënë qestin që tu po fët. Jo, në pëllë, prete. Masoj lëllë këtë. E lash. Okej. A me blebe, jo besë s'kam rëbukë, se se isha një qitë uzi. Open the chest, po fët, me qelë qestin. Gjalli. A qa kjo zhurm? Lema mu, hajt. Ku je? Qe ma sti... A, se di diçka... What the... Dulli. What the heck? A, u bohona ku qe? Si faraoni u ka bo. A, qe fantazma nalt ku ka dal. Për mi shpije kena. Jo, për mi kryq. Quickly my chest. O, ta pëshuri qesin unë ty. A, ta pëshuri ty gojen me tës. Na nxere faraone na pet, zdi shkat koft. Nese pa faraone. O, lëma altin. Hajt. In the name of this church, give me hell. Për mi kishe kena atë figurën e keqe. A, dhe ku je? O, dek, ma. O, deki, iki. Ik te mas, ik. Nje qatëm. Ta është në Bron Kinge. Mus ma pra ka vdin të muhe, hej, o ti zombi. Eh, more of them are coming. Ku po? That's the baba, Kate. Nemropa. Oh, zot. Iki ka vdik. Fajnë. Si fafarona fajnë. Po, jo mu. Jo mu, ose sta onë te. Që beto coni që ishtë. Po, s'ko marrë më vlo që me bëhe, more te. E së unë. Qa shta? S'ko më në armë që t'kisha pas armë, vet i kisha kalzu po. Mjej se unë e mura. Që tjetëri? Oh no, did you hear that? Ja, s'niva se në, te a niva? Ja. Oh, kejtë anë që më du të ardhë? U glitchen. Që për mas i ki? Ik se vë një mrapa të eki, ik! Ja vëllaj me mu, ja? U dy zombi po mjekin! S'po dekin be bro! E vëlla se di... A deki! Qokja! O, janë glis zombi tej, ha! Qe, jam të myt! Afi! A gos jenë zamër. Qop, sa pata. Qa është? Edhe një. E te ma gjupi vogël? Krokodili keq. Qa vë lipti këta, ha? Look like that was the last of them. Ty, ka me t'la gos shëtu në vend, ka me t'lan mare më të njere, mare. Qa ma kë vend, ma dojnë? Unë e musliman jam. A përshë unë stut na? A e ta shë përna thot kë Michael e? Shë përna thot të Michael t'i gëto aja. He is coming. Kush po vjen? A i shejtoni na që është, drejt që në qelë qumë na.
Kill the entity. Që kua? Oj, ki ka putoll. Sëm po myti. Ik. Sëm po myti, o iki. Po nashta fantazm, si fantazm sën e myt. Problem ku ka pak. Ha. Ik. Ha. E myta. A u kthi hona normala? Po. Mirë, pështum, e morëm duke të tanë. Pështum, ah, qëke? Ku me cok? Qëke së në luj, hade, qëke, pet. Pum. E qakëm, hade. Va, pshkama kjo loj, ej, najna musliman. Investigate the book in the basement. A e gote me në dojnë një jump scare, se e di që ka me në dojnë një jump scare, se e di që. A, i apreshëm shkollët, au boj, au boj, au boj, au boj, kaj që këtash. Kute u bë... Oa? Pa, ftyre. A, na mshelin. Qa, po pra, kështë nëpë survived. E kretëm. E këna fitu dojen. A, shipe, një men, një loj horar, po veç u këna që atë lujt, na po që na tuk të qaj drejt që qaj shejtoni i zri. Interesant për më vjen, që se myta dhe ata, Michaelin. A, po që ola shqipe që kjo ke kejtë loja, keni loja kështu e frikshme, vëllaj në këshim bo me fej katolike i shkone frikshme këgja. Ne, na musliman prapse prapë e njerë, po thëmë. Po, shqipe kështu që ma mërë me njerë shqipe se ju ka pëlqy, më starë një me bo like, share, comment dhe subscribe, shqimi video në tjetër, miru pafshim bo. Natën e mirë, avdi. Natën e mirë, bro. Natën.